Me votim unanim dhe pas një konkurent në gar, At Sokolevski u zgjodh kryetari i ri i Këshillit të Prokurorëve, ndërsa për zëvendës do të ketë Mexhit Jusufin. Kolevski me përvojë 30 vjeçare nëpër prokurori, në 2017-ën i kërkoi gjykatës supreme që Saad Koçanit t'i anulohet paraburgimi për lënë të PPS-s në kohën kur Koçan ishte në arrati. Koçani ishte në arrati, megjithatë është fakt sa u kthye vet pas kërkesës së dorëzuar dhe ishte prezent në gjykime, ndërsa gjykimi është shqiptuar në prezencë të tij. Nëse deri më tani do të përdoreshin të tilla mjete juridike, puna në prokurinë speciale do të ishte më ndryshe, vlerëson kryetari i sapo zgjedhur. Të gjitha ngjarjet pas kësaj arsyetuan sjelljen e kërkesës për mbrojtje të ligjshmërisë. Ky mjet i jashtëzakonshëm juridik, nëse do të përdorej deri më tani, do të kryhej ndonjëfarë kontrolli në punën e prokurorisë speciale. Konsideroj se të njëjtët nuk do të kishin liri të tillë të veprojnë pa kontroll dhe të vinë deri në këtë situatë. Fatkeqësisht që një prokuror publik të lëshohet në veprime të palejueshme. Kolevski thotë se mbrëm deri në kuvent e ka ndorzuar raportin me vlerësimet e këshillit për shkarkimin e Katit Caneves, të dyshuar për reket. Arritjen e raportit për Televizion 21 e konfirmojnë edhe nga kuvendi. Tani kur e parlamentari Tala Xhaferi duhet ta shqyrtoj, t'ja përcjell komisionit kompetent, ku duhet të konstatohet shkarkimi e më pas të kaloj në seans plenare për votim. I pyetur se çfarë mendon për të ardhmen e lëndëve dhe hetimeve të PPS-s, Kolevski thotë se ky vendim duhet të rrjedhë nga kuvendi, i cili edhe e ka formuar specialen, ndërsa ofron edhe ndihmën e këshillit për zgjidhje. Nuk pranoj të komentoj idenë për emrimin e një ushtruesi detyre në vend të Janevës, sepse sipas Kolevskit çdo prokuror ka qëndrimet e tij, ndërsa këshilli për këtë mund të deklarohet vetëm pasi të kenë ardhur në një vendim të përbashkët.